Mirëmbrëma, mirëmbrëma dhe përshëndetje të gjithëve, të gjithë ndjekësve të faqes sime. Do të vim me këtë video të shkurtër sqaruese për rëndësinë e paketës informuese, informative 149 dollarëshe. Përse është e rëndësishme dhe përse patjetër duhet të ndiqni këto seminare informuese? Është e rëndësishme, është hapi i parë në fakt për të gjithë ne, edhe ne që jemi në këtë platformë, në këtë biznes digital, është hapi që kemi bërë, që na është sugjeruar normalisht nga mentorët tanë. Përse është e rëndësishme? Sepse sado që të flasim, të shpjegojmë në mentorët në pjesën teorike, prap se prap ti nuk e merr informacionin të plot ose nuk e kupton ashtu siç duhet. Ndërsa në paketën informative, ti nuk ke vetëm pjesën teorike, ke të sqaruara, ke skema, ke videoje, është shumë e plot, shumë sqaruese, ti do ta kuptosh mjaft mirë sistemin, platformën, kompaninë, biznesin digital. Dhe që ti të marrësh një vendim të duhur, të duhet me patjetër të marrësh të paketë. Atëherë, ti merr informacionin e duhur nga paketa, informacionin për të bindur ti veten tënde, për të ditur se çfarë do të bësh ti në këtë biznes online. Dhe pasi ke marrë gjithë informacionin e duhur, edhe ti do marrësh vendimin e duhur. Ndaj unë sugjeroj me të vërtet që paketën informative ta merrni, ta studioni, ta eksploroni dhe nëse, dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe ma dominja jo çdo platformë u afron një gjë të tillë, jo çdo biznes u afron një diçka të tillë. Pasi keni eksploruar, nëse ju nuk e gjeni veten te kjo platformë, te ky biznes digital, atëherë shumë mirë, e ktheni paketën dhe ju rimbursoni 100% në llogarinë tuaj. Në të kundërt, vazhdoni me hapat e radhës. Unë dhe Livia jemi gati këtu për ju, për t'ju ndihmuar dhe për t'ju dhënë udhëzimet e mëtejshme. Dhe klikoni liviogjoka.com dhe mos harroni paketën. Dhe më rëndësishmja, është e rimbursueshme nëse nuk doni të vazhdoni. Ju falenderoj që më ndiqni. Shumë faleminderit dhe natën e mirë, mirupafshim.